ka vdekur Rexhail Çerimi i dënuar me burgim të përjetshëm për rastin Alfa në Maqedoninë e Veriut. Vdekja e Rexhailit është konfirmuar nga familjarët e tij si dhe nga shokët me të cilët e ka ndarë qelin. Si pas informacioneve jo zyrtare të medjave në Maqedoni, a i ka psuar goditje në tru, ndërsa jetën e ka humbur gjatë dërgimit në spital. Jetulla Çerimi, vëllau i Rexhailit, ka folur në lidhje me vdekjen e vëllaut të tij. Na u paraqitëm prej burgut, na than se është alivanosur dhe e ka ndërguar në spital. Ne shkuam atje, por për 3 orë nuk erdhi askush. Kinse ka vdekur rrugës për në spital. Mbrëm na treguan se ai ka ndërruar jetë. E kemi sjell kufomën në shtëpi dhe jemi të demoralizuar për padrejtësitë që na i ka bërë ky shtet. Nuk mund ta bëj këtë një njeri që ka ndjenja, arsyet e vdekjes nuk i dim, por ne dyshojmë pasi e dim për padrejtësim për 14 vjet që na e kam bërë, tha mes tjerash Jetulla Çerimi. A i shtoi se varrimi pritet të bëhet nesër, pasi kam familjar që ndodhe një jashtë vendit. Ish pjestari i UÇK-s Rexhail Çerimi ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e një pjestari të njësitit special Alfa në vitin 2010.